qytetarëve, pra zyrtarët më të lartë policisë së shtetit dhe ministrit të brendshëm lidhen me dy arsye. Së pari me situatën kriminale në vend, ku duhet theksuar se vendi është tronditur kohët e fundit nga ngjarje të rënda kriminale dhe së dyti ka të bëjë me emrimet e drejtuesve. Zoti Nano, sipas informacioneve, ka patur kundërshti për disa emra që me sa duket janë diktuar për të drejtuar drejtoria apo seksione të veçanta të cilat mund të punonte prapë për mënyrën se si mund të punonte me ta. Për këto dy arsye, përplasjet mes tyre ka qenë të forta dhe sot është bërë fakt që qeveria ka firmosur shkarkimin e Gjedis Nanos, sikurse thash ai ende nuk ka mbushur 11 muaj nga marrja e postit të rëndësishëm, detyrë të cilën e mori më 6 tetor të vitit 2021. Gjedis Nano erdhi në fakt i trumbetuar si njëri mbështetur nga amerikanët përderisa ishte specializuar atje dhe pas disa udhëtimeve që bëri në drejtim të Sirisë ku ri atësoj disa gra dhe fëmijë që kishin vetur në kampin e ferrit në Al-Hol, ku më herët kishin shkuar për t'ju bashkuar ISIS atje. Megjithatë, përgjatë kësaj kohe të shkurtër ka patur një sër ngjarjesh kriminale që kanë tronditur vendin dhe përplasje të forta me spalve dhe duhet theksuar që për shkak të kësaj kohe të shkurtër me sa duket Gjedis Nano nuk pati as mundësinë të njohë si duhet institucionin dhe largohet tashmë në pritje mbase të ndonjë detyre tjetër. Po mirë, Klodi, çfarë do të thotë mos përmbushje objektivave e detyrave? Kriminaliteti është kryefjala sot në policinë shqiptare. Duhet theksuar se kohët e fundit e thash jo pa qëllim ka patur ngjarje të rënda kriminale. Aleksandër Sadikaj u ekzekutua me shpërthim Tritoli, më pas pati një atentat të rënd tek mbikalimi i Fushkrujës, ku shinjestri ishte Brilant Martinaj, ndërkohë që humbi jetën dy persona të tjerë. Ervis Martinaj është duke u hetuar për humbjen e kontakteve me familje dhe ka patur alibi të shumta dhe pista të shumta të hetimit nga njëra anin skenim nga ana tjetër. Një rëmbim dhe zhdukje e ati që konsiderohet si mbreti i lojrave të fatit, ndërkohë që ka patur duhet theksuar edhe dy oficerë policie të arrestuar, Arjan Tase i cili i shkaktoi vdekje në një vajzë të mitur në Potam me skafin e tij që konsideroi një zyrtar i lartë që kreu një krim të rënd, nga ana tjetër edhe arrestimi i Jeton Lamit, pjesë e skuadrës së posaçme operacionale që kishte detyrë kapjen e personave të kërkuar, por nga ana tjetër a i shoqëronte dhe transportonte të shumë kërkuarin Ervis Martina. Janë disa nga këto ngjarjet të cilat i kanë tronditur themelet e policisë së shtetit, ndërkohë sa i përket zbulueshmërisë, sigurisht që ka patur probleme, sepse tharë së pari, duke qënë se Gjedis Nano kishte një kohë të shkurtër në drejtimin e këtij institucioni të rëndësishëm, me sa duket nuk ka patur as kohën për të kuptuar se çfarë po ndodhte realisht në këtë institucion dhe për të kuptuar se sa thella janë problemet dhe lidhjet e policisë me krimin organizuar.